vëllezër, mirë se vini, mirë se bashku në këtë edicion lajme, shkundër të tjera do të ndishni. Ngjarjet nuk u vënë, policia çon në spak 23 deputet Partisë Demokratike. Enoka dhe Nalbati akuzohen për shkatrim prone në zjarr. Bardhi i goditje për shkak të detyrës, të tjerët për shkatrim prone. Dhuna nuk është zgjedhje. SHPA dhe Bashkimi Evropian për ngjarjet në kuvend të shqetësuar për atë që ndodhi. Mesazh palëve politikeve të përmbauni dhe dialogoni. Berisha pastirjes së ndërkombëtarëve për vetë përmbajtje. Deputetët nuk tuten, nuk ka paqe dhe stabilitet pas zgjedhjeve të lira. 750.000 euro pasuri sekuestrohen një punonjëse të administratës. Pastronte paratë të vëllait të dënuar në Angli. Mark Rutte merr detyrën e kreut të NATO-s. Sfida e tij të mbajë aleancën të bashkuar në momentet kritike të luftës në Ukrainë. Izraeli ndërhyn nga toka në Liban me shënjes të Hezbollah. Shtetet e Bashkuara të shqetësuar, situata në lindjen e mesme do të dalë jashtë kontrollit. Shkojmë tani më gjërësisht zhvillimet kryesore të ditës. Ngjarjet e djeshme në parlament kanë përshkazuar tensionet mes opozitës dhe shumicës, duke rezultuar në akuzë për shkatrim prone. 24 deputetë të Partisë Demokratike po hetohen për shkatrim prone me zjarr dhe veprime të dhunshme, ndërsa socialistët kërkojnë masa ndëshkimore edhe në parlament. Situata vazhdon që të jetë tensionuar pas burgosjes së ligjvënësit Ervin Saljani, që opozita e konsideron si akt hakmarrje. Kaosi, tensioni, përplasjet fizike dhe ato verbale, si dhe djegje e karrikeve në oporin e parlamentit, pritet i kushtojnë jo pak 24 deputetëve të Partisë Demokratike, që nga kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm Flamur Noka, nënkryetari i parlamentit Agron Gjekmarka e të tjerë. Miratohet të nenit 64 të rregullores. Policia e Tiranës ka referuar në spak materialet në ngarkim të 23 deputetëve të opozitës lidhur me incidentet e ndodhura në seancën plenare të SH-s në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Protagonistët e ngjarjeve të djeshme në sallën e Kuvendit dhe jashtë saj, Flamur Noka, Gazmend Bardhi dhe Bledion Albati, janë në krye të listës së policisë, e cila referoi në spak materialet për hetim në akuzën shkatërimi pronës me zjarr, ndërsa 20 deputetë të tjerë akuzohen për shkatërim prone. Në përgjigje të aksionit opozitar, as socialistët nuk qëndruan duar kryq dhe nuk u mjaftuan vetëm me reagimet në rrjetet sociale. Ata mblodhën firmat pak pas përfundimit të seancës parlamentare dhe depozituan këtë të martë kërkesën për masat ndëshkimore për deputetët të demokratë. Zoti Noka, jeni i përjashtuar nga seanca. Sekretariati për procedurat, votimet dhe etikën do të mblidhet të mërkurën për të shqyrtuar kërkesën e socialistëve, në kushtet kur sekretariati përbër nga 5 deputet, ku socialistët kanë majorancën, me shumë mundësi, vendimet pritet të jenë të ashpra për shumë prej opozitarëve. Bllokimi i seancës ishte i paralajmëruar nga opozita. Vendimi i gjykatës së apelit për burgosjen Ervin Saljanit i marr sipas opozitës në ndikimin politik të kryeministrit Edi Rama dhe ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj dhe shenjë hakmarrje tyre ndaj Saljanit. Për opozitën ishte akti shpalljes e luftës, akt lufte të cilit opozita ju përgjigj me reagimin e fortë në sallën e seancave plenare dhe jashtë saj. Depozitimi në spak të materialeve në ngarkim të deputetëve të Partisë Demokratike paralajmëroi sot ministri i Brendshëm Ervin Hoxha. Në një postim në faqen e tij në Facebook, Hoxha shkroi: "Çdo akt vandalizmi brenda apo në dyert e kuvendit është absolutisht i papranueshëm dhe i ndëshkueshëm ligjërisht." Ai ka theksuar se situata rrezikon jetën e deputetëve duke goditur me mjete të forta, dhe ndërkohë shkatrimi me zjarr i pronës publike ishin akte të rënda, dhunë dhe vandalizmi. Zjarrvënia por edhe aktet e tjera të ndërmarra nga deputetët e opozitës sigurisht kanë cënuar të gjithë jetën parlamentare. Ambasada Amerikane dhe delegacioni Bashkimit Evropian në Tiranë nuk pajtohen me atë që ka ndodhur në parlament në seancën e të hënës, duke theksuar shqetësimin mbi situatën e krijuar. Në reagimin e tyre nënvizohet se dhuna nuk duhet të jetë zgjidhje. Apeli që i bëhet palëve është i rikthehen dialogut.
Ngjarjet në seancën e fundit plenare kanë sjellë reagimet e forta të ambasadës së Shteteve të Bashkuara dhe shefit të delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë. Përmes një deklarate, ambasada amerikane thekson se akte të tilla dëmtuese dhe potencialisht lënduese nuk kanë vend në procesin demokratik. Ambasada e SBA është thellësisht e shqetësuar për shkatërimin dhe forcën e shpalosur në parlamentin shqiptar të hënën. Akte të tilla dëmtuese dhe potencialisht lënduese nuk kanë vend në procesin demokratik. Nxisim të gjitha palët e përfshira të ushtrojnë vetëpërmbajtje, të angazhohen në dialog konstruktiv, si dhe të përqafojnë vlerat e respektit dhe qytetarisë. Mbështesim diskutimet paqësore dhe bashkëpunuese lidhur me negociatat për antarësimin e Shqipërisë në BE, si dhe do të vazhdojmë të qëndrojmë krah institucioneve shqiptare, teksa punojnë për ta sjellë Shqipërinë më pranë bashkësisë euroatlantike. Me tensionet dhe zjarri në kuvënd, nuk pajtohet as i dërguari i Brukselit zyrtar në Tiranë. Ambasadori Silvio Gonzato tha se pakënaqësitë duhet të shprehen në mënyrën e duhur, por asnjëherë duke përdorur dhunë. So it is regrettable. Është për të ardhur keq që disa përfaqësues të opozitës përdoren mënyra që ndërpresin mbarvajtjen e jetës parlamentare në kuvend, sepse nuk është kjo mënyra për të shprehur mendimin. Në një demokraci funksionale si Shqipëria, pakënaqësi nga më të ndryshmet duhet të shprehen në mënyrën e duhur dhe nuk duhet që të përdoret dhuna apo të bëhen dëmtime ndaj pronës. Thirrja që unë bëj të gjithëve në këto momente është të kthehemi dialogut, jo që të bijet dakord për gjithçka, por për të diskutuar dhe dialoguar në parlament dhe gjithashtu të shmangen sulmet personale apo verbale. I lutem të gjithëve që të ulin për shkallëzimin e tensionit. Edhe ambasada britanike në Tiranë ka dënuar ngjarjet në seancën e së hënës. Përmes një reagimi të bërë publik në rrjetet sociale, theksohet se dhuna nuk ka vend në demokraci. Në reagimin e saj, ambasada britanike u kërkon të gjitha partive politike shqiptare që të angazhohen në dialog konstruktiv dhe procese paqësore parlamentare. Ambasada britanike dënon aktivitetin që synon të minoj këto parime dhe mbetet e përkushtuar për të mbështetur popullin dhe demokracinë e Shqipërisë, thuhet në deklaratë. Pavarësisht reagimeve të ambasadave të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, Partia Demokratike nuk do të rriqet nga mosbindja civile. Sali Berisha u treguaj ashpër ndaj ministrit të Brendshëm dhe shtoi se deputetët e opozitës nuk trëmben nga kërcënime të tilla. Me forcën më të madhe. Duke komentuar thirrjet e ambasadës së SBA dhe BE për vetëpërmbajtje dhe dialog, kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha tha se opozita nuk të rriqet. Partia Demokratike ka respekt për partnerët ndërkombëtar, por ka respekt edhe për popujt e vendeve partnere, të cilët sa argjinën pa një padrejtësie, japin përgjigjen e tyre të merituar. Në qoftë se unë vërtet në fjalën time kërkova që të mos heshtin para dhunës politike që është forma më e egre dhunës, para burgosjes të njeriu, i cili nuk mbrojti vetëm interesat e shqiptarëve, por edhe të qytetarëve të Bashkimit Evropian, për aq sa ç'është Italia një vend kryesor i Bashkimit Evropian. Ish-kryeministri u tregua mjaft i ashpër ndaj ministrit të Brendshëm, i cili dënoi aktet e opozitës në parlament, duke lajmëruar përballjen e tyre me SPAK. Dënoi me forcën më të madhe deklaratën e bastardit me 13 emra. Bastardit të familjes Hoxha, kërcënimet e tij ndaj deputetëve të opozitës. Dhe i them këtij bastardi sikundër Edi Rams, edhe në veri të ngrihej nga varri, deputetët e opozitës as nuk tremen, as nuk tuten, por janë të vendosur ta çojnë gjerë në fund mos binjen civile dhe betejnë për një Shqipëri pa narkodiktaturë. Çfarë do të ndodhë më 7 tetor në orën 18 në Tiranë? Veprim, opozita ka zbritur në shesh dhe gjerën përbush emisionin saj, e vendosur për çdo sakrific, e vendosur për qendresën më të fuqishme, ajo nuk tërhiqet. Pas zgjedhjeve të lira të ndershme, Shqipëria, sipas Berishës, s'do të ketë stabilitet. Kur jashtë zgjedhjeve të lira, Shqipëria paq dhe stabilitet nuk do ketë. Sali Berisha thotë se ka një zgjidhje e cila mund të verifikoj dhe vërtetoj lidhjet e Partisë Socialiste me krimin. Dhe kjo është një truth commission me prani edhe të përfaqësuesve partnerëve ndërkombëtar. Kryetari i PD-s u bëri thirrje qytetarëve shqiptar të organizohen dhe bashkohen në betejën pa kthim të opozitës.
Ervin Saljani ka depozituar në gjykatën e lartë kërkesën për pezullimin e ekzekutimit vendimit të gjykatës së apelit, pasi më njëherë pas shqiptimit të këtij vendimi nga trupa e gjyqtarëve dhe papritur zbardhjen e tij, ai është dërguar në burgun e Fierit. Në kërkesën e përcjell zyrtarisht nga përfaqësuesi ligjor, theksohet se ekzekutimi i këtij vendimi është iniciuar pa u arsyetuar, por vetëm me dispozitiv, format që nuk njihet nga kodi i procedurës penale apo nga ligji për ekzekutimin e vendimeve penale. Gjithashtu, në kërkesë thuhet se elementi rëndësishëm që duhet të merret parasysh nga gjykata e lartë është fakti që vepra penale e supozuar e konsumuar nga ana e kërkuesit Saljani ka ndodhur në maj të vitit 2018, pra më shumë se 6 vite më parë nga marrja e vendimit të formës së prerë. Në kërkesë theksohet se Ervin Saljani nuk i është shmangur asnjëherë hetimeve apo gjykimit, duke qenë pjesëmarrës në çdo seancë gjyqësore. Ndrojmë tani temën e informacioneve. Një pasuri prej 750.000 euro është vënë në sekuestro nga gjykata e Tiranës pas hetimeve të nisura nga prokuroria dhe policia e kryeqytetit, pasi dyshohet se buronin nga aktiviteti i palishëm i Joltian Hasanit në Angli, ku ai është edhe i arrestuar. Pasuritë 6 apartamente dhe 6 automjete luksoze në pronësi të 37 vjeçarit dhe motrës së tij që punonte në administratë, dhe të ardhurat e saj nuk justifikonin pronat që dispononte. Gjykata e Tiranës me urdhër të prokurorisë ka vënë në sekuestro një pasuri prej 750.000 eurosh në pronësi të Oltion dhe Irma Hasanit, e dyshuar se buronte nga aktiviteti i palishëm. Bëhet fjalë për 6 apartamente dhe 6 automjete luksoze. Irma Hasani rezulton e punësuar prej vitit 2011 në drejtorinë e shërbimeve qeveritare, dhe të ardhurat e saj prej 61.000 lekësh bruto në muaj nuk justifikonin shpenzimet dhe transaksionet që ajo kryente. Vetëm në një muaj në llogarinë e saj ka përfituar 180.000 euro nga njerëz të afërt, ku shumën prej 160.000 eurosh e ka transferuar tek një notere për blerjen e një apartamenti. Prokuroria sqaron se gjatë hetimeve u arrit në konkluzionin se pasuritë e kësaj shtetaseje dhe familjarëve të saj janë produkte të veprës penale ose veprimtarisë kriminale dhe u kërkua sekuestrimi tyre. Po ashtu policia e shtetit bën të ditur se Interpoli i Manchesterit ka kërkuar verifikime mbi pasurinë që disponon në Shqipëri Oltion Hasani, pasi në Angli është arrestuar për shkelin e ligjit për narkotikët. Pas mbërritjes së kësaj shkrese u verifikua se ai dhe shtetasja Irma Hasani ishin vëlla e motër. Nga kontratat notariale rezulton se pasuritë e luajshme dhe të paluajshme të këtyre dy shtetasve janë nënshkruar thuajse në harkun kohor të viteve 2022-2024, pas arrestimit të 37 vjeçarit Oltion Hasani për trafik droge në Angli. Prej 10 ditësh banorët e Milotit në Kurbin nuk furnizohen me ujë të pishëm. Kjo situatë ka qenë prezente edhe gjatë muajve të verës, por ditët e fundit kanë qenë kritike pasi në zonë nuk rrjedh asnjë pikujë. Banorët kërkojnë ndërhyrjet më njëhershme nga institucionet përkatëse. Ka 10 ditë që s'kina ujë të pishëm, as nuk kanë marrë as e lloj mase. Banorët e njësisë administrative Milot në bashkinë e Kurbinit kanë 10 ditë që nuk furnizohen me ujë të pishëm. Ky problem ka qenë prezent gjatë gjithë muajve të verës, por 10 ditët e fundit zona nuk furnizohet fare me ujë. Kjo situatë është bërë shqetësim i madh për banorët, të cilët thonë se nuk kanë mundësi të paguajnë për të bler ujin e pishëm dhe shpesh detyrohen të mbushin në burime. Nuk kanë pas as i pikë ujti, 3 muaj të verës. Kurse tani nuk ka fare hiç problem, ma problem i madh se populli i Milotit janë të marr ujin të ble me lek, e ne janë të ujë fort shumë. Ka 10 ditë që do, as i pikë ujë. Shkënë marr ujë gjithë tan populli në zalë, ku të zhenë konë në burim, edhe në përbërim, më hanë e pi dhe mu lalë më në rrë. Vënë të e blerë, ke njërë se të ushilë për e pi kërë, zëtëni. Zalë i ka ujë sa të durë, po kena nuk bjenë ujë. Na kena ka dhejtë ditë pa alatë, është, atë të arane i smunje. Shkëra ujë më la, mu la, mu shpla, për më të mjetu, bra. Edhe pse banorë thonë se në ankuar për situatën, ajo nuk është zgjidhur. Asni nuk merë, asni loj mase. Popli Milotit, po vujnë nga ujti. Edhe ujë ka, në zaltë Milotit ka, sa të dush ujë, edhe. Tu s'merë kush mase, pombat diqen. Venë pombat e skadume, e ne i kena vodhon. Je në angur, bra, që si në angur? Thonë se dhëtë bi, se dhëtë bi, ne e se të në rrejt. Ka, dhëtë ditë të në rrejt. Banorët apelojnë për ndërhyrje të menjëhershme nga autoritetet për të siguruar sa më shpejt furnizimin me ujë të pishëm, por interesimit të tyre, bashkia ju është përgjigjur se është kompetencë e drejtorisë rajonale të ujë sjellësit që të bëjë riparimet në rrjet për rikthimin e ujit.
Në ditën botërore të të moshuarve, News 24 ka vizituar një qendër në Korçë, ku ata kalojnë moshën e tretë. Disa prej të moshuarve pohojnë se fëmijët janë në emigracion, ndaj edhe kanë zgjedhur të qëndrojnë në këtë qendër për të mos jetuar të vetmuar. Largimi të rinjve nga vendi është një fenomen që po ndikon edhe në rritjen e numrit të të moshuarve të vetmuar. Në Korçë ky fenomen është në rritje, aq sa të në rritje edhe kërkesat e të moshuarve apo edhe familjarëve të tyre për të strehuar ata në qendrat e të moshuarve. Në një nga këto qendra ndodhe më sot. Në këtë qendër gjen të moshuar që nuk kanë familje dhe kërkesën për të qenë këtu e kanë bërë pikërisht ata për të luftuar vetminë. Por ka edhe shumë të tjerë që kanë fëmijët në emigrim dhe për një përkujdesje më të veçantë përballë vështirësive që të moshuarit hasin në përditshmërinë e tyre, fëmijët zgjedhin t'i sjellin në këto qendra. Këtu është paradisi për neve, mua. Kam një qupë, ja këtu afër, në Australi. Atje në punë të Australisë, edhe jetoj këtu. Jetoj dhe shëqyrë që eshtë. Kisha një qupë edhe burin, po më kam vdekur, edhe kam betur vetë. Këtu kam edhe vlezër, edhe motra. Edhe dashurin që më kam dhenë këto të kuabi me fjalë përgjesja. Me fëmijët, ajo, na mëngon edhe, mos të themi të vërtetën. Por në snajrë dhe ne kemi dopsit madhe. I kam edhe këtu dhe vi në shonë. Në Korçë funksionojnë edhe disa qëndra ditore, por ajo që kërkojnë të moshuarit mësë shumëti janë qëndra që i ngjajnë një shtëpije, ku përveç kujdesit mjekësor, të moshuarit të kenë mundësin të ndajnë kohën me persona të së njëjtë të smosh, por edhe të argëtohen me njëri tjetrin. Mbledhja e Këshillit Bashkiak të Shkodrës është shoqëruar me debate nga opozita dhe këshilltarët e majt, lidhur me projekt vendimin për rritjen e pagave dhe shtimin e stafit. Mes debate, socialistët hodhën poshtë akuzat e opozitës se kërkesa për shtimin e punonjësve lidhet me afrimin e zgjedhjeve, por me nevojën e komunitetit. Mbledhja e Këshillit Bashkiak të Shkodrës u shoqërua me debate mes këshilltarëve të mashtrancës dhe opozitës, lidhur me projekt vendimin për rritjen e pagave. Kryetari i bashkisë me këtë vendim të Këshillit Bashkisë ka disë përveç vetes dhe nënkryetarëve dhe këshilltarëve që nuk mund t'ja ndryshoj, pjesës së tjetër të administratës mund t'i vendosin pagën si dëshirojnë ata. Vendimi i Këshillit Bashkisë të shoqërohej edhe me një lloj rregullore që do të përdoret si kryetari i bashkisë përcakton pagën. Aq më tepër që kryetari i bashkisë ka marrë edhe rolin e drejtuesit politik. Me gjithë debatet, rritja e pagave duke nisur nga jo e kryetarit të bashkisë Benet Beci dhe për kategoritë e tjera u miratua. Ndërko një debat më i ashpër u zhvillua për shtimin e disa punojnësve në ndërmarjet e bashkisë Shkodër. Kemi boll humbjet e gjyqeve që kanë ndodhë nga heqja nga puna në mënyrë të pa justifikuar të punojnësve të bashkisë Shkodër. Duhet paguim ato fatura për para se të paguim faturat për rritjen e numrit punojësve. Në qofë se po kërkojmë një fond shtesë për me pagu njerës me i dediku një kujdes më të veçantë fëmijëve me aftësi ndryshe, janë gjitha për të mirën e qytetit, për të mirën e familjeve. Për me pas 5 edukatore më tepër për fëmijët me aftësi kufizume, edhe 5 punëtor tjerë. Gjatë kësaj mbledhje, antari i Këshillit Bashkiak Muharrem Shkjau, i Partisë Aleanca e Djathtë Liberale, një herë është edhe pronar subjekti, kërkoi rishikimin e hyrjes së Shkodrës. Ndërata jam ballon. Ti fshkatrohet prona aty. Pse amush me edhe një projektuesi holandez, aty ka bërë projektin, e dia fusi marrë me vell, kujtoj se gjen xhenetin. Nuk gjen xhenetin, aty po gjen xhenemin këta që bëjnë këto gjëra, që do me hap pronën e qytetarëve. Pra ne ta gjykojmë më mirë. Ti dolim zë qytetarëve, mos ta kena si vetëm punë partish. Nuk ka punë partish këto. Pavarësisht se opozita votoi kundër për pjesën më të madhe të projekt vendimeve, Këshilli Bashkiak i Shkodrës i miratoi me votat e socialistëve dhe të PSD-s.
Bashkia e Lezhës prej këtij muaji do të nisë menaxhimin e hapësirave publike të zaptuara nga bizneset apo qytetarët. Kreu i bashkisë Pierin Dreu shprehet se së shpejti do të publikohen edhe afatet për lirimin e hapësirave dhe në rast të mos respektimit të tyre do të merren masa administrative. Megjithse që prej muajit prill, Këshilli Bashkiak i Lezhës ka miratuar rregulloren që përcakton mënyrat dhe modalitetet për menaxhimin e hapësirave publike, zbatimi i saj në terren ende nuk ka nisur. Si pasojë trotuaret, zonat e kalimit dhe hapësirat publike në qytetin e Lezhës vijojnë të jenë të zaptuara nga bizneset, duke krijuar problematika për qarkullimin. Kryetari i bashkisë Pierin Dreu pohon për News 24 se është ngritur një grup pune për analizimin e situatës, i cili do të përcaktojë afatet për lirimin e këtyre hapësirave përpara se të merren masa administrative. Si mas të rregjës nga Bregdeti, sot ne kemi ngjek grupin që të verifikojnë situatën në terren një për një dhe të ndërhyjnë ku ka palishmëri, është dhënë orientim që mos të shkohet direkt te penaliteti, por të paralajmërohen. Ti lejohet një afat për 5 ditësh që të kthejnë gjendjen në normalitet, përndryshe pastaj ne do aplikojmë me gjop dhe me ndërhyrje forcisht, duke thirrur edhe policinë e shtetit në ndihmë. O mos harrojmë se qyteti ka lënë komplet në punime tashmë, dhe do ketë një rrëmuj pozitive, po themi. Na vështirëson pak edhe lëvizjen, jemi duke menduar për trafikun. Po ashtu, objekti këtyre ndërhyrjeve do të jenë edhe kablot ajrore, të cilat sipas Ndreut do të zhvendosen në linja 9 toksore në kuadër të një projekti urbanistik. Aksesi në internet dhe zhvillimi digital po ndryshon ndjeshëm edhe sektorët e bujqësisë dhe blegtorisë në Europë, por në shqip fermerët vjojnë të kenë një sfidë të madhe për dorimin e teknologjisë. Kjo sepse fshatrat e Shqipërisë vjojnë të shpopullohen dhe personat që punojnë në këtë sektor janë kryesisht të moshuar. Përdorimi praktikave inteligjente në bujqësi, blegtori dhe pylltari në Evropë po i ndryshon ndjeshëm këto sektor, duke u ndikuar kryesisht në përmasat e fermave dhe të ardhurat e tyre. Aksesi në internet të shpejtë dhe zhvillimi digjital është esencial, por vetëm 50% të zonave rurale të Bashkimit Evropian kanë këtë mundësi sipas studimit të Agjencisë Evropiane për Sigurinë dhe Shëndetin në Punë, duke krijuar një endeg digjital dhe ekonomik. Në Shqipëri, fermerët vijojnë të kenë një sfidë të madhe në përdorimin e teknologjisë në punën e tyre të përditshme, kjo sepse fshatrat e Shqipërisë vijojnë të shpopullohen dhe personat që punojnë në këtë sektor janë kryesisht të moshuar. 30 vjeç e lartë, thotë individët, janë emigrant digital, ndërsa 30 vjetët e poshtë janë digital autokton. Kështu që në këtë pikpamje, ata që lindin me teknologjinë, pa dyshim që nuk kanë probleme në përdorimin e teknologjisë. Përdorimi teknologjive, veçanërisht atyre digitale, është sfidues jo thjesht në aspektin kombëtar, është sfidues në aspektin global, do të thoja. Shqipëria në krahasim me rajonin ka nivel të ulët të mbështetjes për bujqësinë, çka nuk favorizon zhvillimin e saj në aspektin digital. Studiuesi i mikrofinancës Behar Gjoni tregon se gratë janë më të informuara mbi digitalizimin dhe kanë një përdorim më të lartë të shërbimeve digitale online. Është e ardhmja digitalizimi. Ne kemi filluar ta bëjmë temë të ditës digitalizimin, duke filluar nga fermeri i thjeshtë dhe deri tek fermat më të modernizuara. Deri sot ne kemi rreth mbi 20.000 fermer, të cilët arrin të marrin të gjithë informacionin e nevojshëm për fermat e tyre, pra 20.000 nuk janë pak, duke marrë në konsideratë që numri i fermave aktualisht mund të jetë tek 200.000. Vështësitë në zonat rurale janë më të mëdha se në zonat urbane, por kemi bërë edhe një studim dhe na ka dalë që po, të gjithë fermerët pothuajse kanë telefon smart. Edhe ato që na kanë rezultuar më të suksesshme ka qenë gratë, ato që përdornin më shumë digitalizimin dhe janë më aktive në përdorimin e tyre. Adoptimi nga dalti teknologjive të reja nuk zgjidh me njërë sfidat aktuale të sigurisë në sektor. Faktor si të ardhurat, madhësia e fermës, mosha apo arsimimi i fermerve, si dhe mbështetja financiare, janë ende sfida kryesore për zbatimin efektiv të teknologjive. Mirë, bëjmë një shkëputje publicitare, tani kthehemi pas pak. Rikthehemi në studio. Bankat qendrore duhet të kenë prioritet stabilitetin e çmimeve pavarësisht sfidave të reja, ka deklaruar guvernatori Gent Sejko në konferencën e nivelit të lartë organizuar në Shkup nga Banka Popullore Maqedonisë së Veriut dhe Komiteti Breton. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Sejko mori pjesë në konferencën e organizuar nga Banka Popullore Maqedonisë së Veriut dhe Komiteti Bretton Woods me temë Banka qendrore dhe bankingu qendror në një botë shumë komplekse.
Demonstrimi i përkushtimit dhe ruajtja e besueshmërisë të organizuar në Shkup, në Maqedoninë e Veriut. Në konferencë, guvernatori prezantoi progresin e kryer nga Banka e Shqipërisë në kuadër të procesit të integrimit evropian, veçanërisht në fusha si ajo e mbikëqyrjes bankare dhe ajo e sistemeve të pagesave. Ai u ndal në reformat e nismat e ndërmarra nga Banka e Shqipërisë, lidhur me zhvillimin dhe modernizimin e sistemeve të pagesave, me synim për afrimin e mëtejshëm të atyre me sistemin e pagesave të eurozonës, të quajtur ndryshe SEPA. Guvernatori Sejko u shpreh se vitet e fundit, bankat qendrore kanë marrë përsipër përgjegjësi që shtrihen për te fokusit të tyre tradicional në politikën monetare. Sipas tij, ndryshimet klimatike në veçanti janë bërë një shqetësim i rëndësishëm, pasi paraqesin kërcënime të drejtpërdrejta për stabilitetin financiar dhe qëndrueshmërinë ekonomike. Në mbyllje të fjalës së tij, guvernatori shtoi se bankat qendrore, duke u përballur me sfidat në rritje që vijnë nga revolucionet e vazhdueshme teknologjike dhe risitë financiare, duhet të rishikojnë në vazhdimsi praktikat ekzistuese dhe të përshtaten me realitetin e ri. Gjatë punimeve të konferencës, guvernatori Sejko zhvilloi gjithashtu takime me Alfred Kamer, drejtorin e Departamentit Evropian të FMN, dhe Sebastian Sosa, rezident rajonal për Ballkanin Perëndimor të FMN-s. Për këto takime u diskutua mbi sfidat me të cilat po përballet ekonomia globale dhe ajo shqiptare në veçanti, perspektivat e dy institucioneve lidhur me këto sfida, si edhe mbi ecurinë e projekteve të përbashkëta në kuadër të asistencës teknike që FMN ofron për Shqipërinë. Një kroçere me 500 turist amerikan ka mbritur në portin e Durrësit. Edhe pse kemi hyrë në muajin tetor, kroçerat në portin e Durrësit vazhdojnë të sjellin turistë të huaj. Rreth 500 turist amerikan kanë mbërritur në qytetin bregdetar me kroçerin Seven Seas Voyager. Pavarësisht se jemi në tetor, kjo nuk do të jetë kroçere e fundit të këtij viti. Krahas sajteve arkeologjike dhe historike të qytetit 3000 vjeçar, turistët do të vizitojnë edhe destinacione të tjera të turizmit kulturor, si Kruja, Tirana, Berati të tjerë. Në ndryshim nga viti i kaluar, numri i kroqerave këtë vit që kanë dalur në portin më të madh në vend ka qenë më i vogël. Sipas kapitenerisë së portit, kjo ka ndodhur për shkak se prenotimet janë bërë në periudhën e pandemisë, kur shumë kush hezitonte të merrte pjesë në udhëtime në grup. Sipas të njëjtave burime, në vitin 2025 parashikohet një rritje me 20% në numrin e kroqereve turistike. Në 8 muajt e parë të këtij viti, 450 jate dhe mega jate kanë vizituar portin e Durrësit. Ish kryeministri holandez Mark Rutte ka marrë sot detyrën e kreut të ri të NATO-s i ngarkuar për të mbajtur të bashkuar aleancën veri atlantike në një moment kritik, sikundër është lufta në Ukrainë. Ish kreu i NATO-s norvegjezi Jens Stoltenberg ja dorëzoi detyrën në një ceremoni në selinë e NATO-s në Bruksel. Dear Mark, please receive this special gavel and let me invite you to take the seat of the chair of the North Atlantic Council. Ish kryeministri i Holandës Mark Rutte mori më 1 tetor udhëheqjen e organizatës së Traktatit Atlantikut Verior. Ai merr postin e shefit të NATO-s me detyrën që ta mbajë bashkë aleancën, teksa lufta në Ukrainë është në një moment kritik dhe zgjedhjet e rëndësishme presidenciale amerikane po afrohen. Në ceremoninë që u mbajt në selinë e NATO-s në Bruksel, Rutte mori detyrën e sekretarit përgjithshëm, që deri tani është mbajtur nga norvegjezi Jens Stoltenberg, i cili ka qenë në krye të aleancës gjatë një dekade turbulente, që mbi të gjitha është shënuar me pushtimin e Ukrainës, të nisur nga Rusia më 2022-shin. Prioriteti im do të jetë mbështetja e NATO-s për Ukrainën me luftën tani në vitin e tretë, rritja e shpenzimeve të mbrojtjes dhe forcimi i partneriteteve që Aleanca ka krijuar me vendet të tjera në mban botës, veçanërisht në Azi dhe Lindjen e Mesme. Është me rëndësi mbajtja e fortë lidhjes transatlantike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadas dhe Europës, me besimin se do të mund të punoj mirë me kudo që zgjidhet në shtëpinë e bardhë. Zyrtarët e NATO-s dhe diplomatët presin që Rutte të vazhdoj prioritetet e Stoltenbergut për aleancën që përbëhet nga 32 antarë, të vazhdoj mbështetjen për Ukrainën, të shtyj shtetet antare që të shpenzojnë më shumë në mbrojtje dhe të mbaj Shtetet e Bashkuara të angazhuara në sigurinë europiane.
Israeli ka njoftuar se trupat e tij kanë nisur një operacion preciz toksor në jug të Libanit që ka ndëshënies Hezbollahun. Izraeli ka nisur këtë operacion toksor pavarësisht kundërshtimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mes frikës se një veprim i tillë do të mund të nxjerrë jashtë kontrollit situatën në Lindjen e Mesme. Zëdhënësi i Departamentit të Shtetit, Matthew Miller, tha se Izraeli ka njoftuar dhe informuar Shtetet e Bashkuara për këto sulme. Izraeli nisi një sulm të kufizuar toksor kundër Hezbollahut, thanë zyrtarët vendas, duke shpallur tre nga komunitetet e tij veriore si një zonë të mbyllur ushterake, gjë që dukej se sinjalizonte se më shumë forca mund të dërgohen së shpejti në Liban për të luftuar militantët e mbështetur nga Irani. Ushtria izraelite tha përmes një deklarate se objektivat e saj ndodheshin në fshatrat afër kufirit që përbënin një kërcënim të menjëhershëm për komunitetet izraelite në Izraelin Verior. Në deklaratën në ushtrisë izraelite gjithashtu thuhet se forcat ajrore dhe artilleria po mbështesin forcat toksore me sulme të sakta. Ministri izraelit i mbrojtjes Yoav Gallant u tha trupave toksore izraelite të dislokuara në kufirin e Izraelit me Libanin sa ta mund të angazhohen në luftën kundër Hezbollahut. Ne do të përdorim të gjithë mjetet që mund të nevojiten, forcat ajrore, detare dhe toksore. Fushata ushtarake e Izraelit kundër Hezbollahut po vazhdon, pavarësisht vrasjes së udhëheqësit të grupit Hasan Nasrallah, një hap i rëndësishëm por jo përfundimtar. Banorët në qytetin kufitar libanez të Ayt al-Shabit njoftuan për sulme me artileri të rëndë dhe zhurmë helikopterësh dhe dronësh. Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit Matthew Miller tha se Izraeli informoi Shtetet e Bashkuara për sulmet. Ai tha se ato u konsideruan si operacionet kufizuara të përqendruara në infrastrukturën e Hezbollahut pranë kufirit. Nuk pati njoftime për përleshje të drejtpërdrejta midis trupave izraelite dhe militantëve të Hezbollahut në territorin libanez. Era e fundit që Izraeli u angazhua në operacione toksore kundër militantëve të Hezbollahut brenda Libanit ishte një luftë një mujore në vitin 2006. Korea e Jugut shfaqi raketën e saj më të fuqishme balistike dhe disa armë të tjera si mbrojtje nga Korea e Veriut. Këto armë u shfaqën në ceremoninë organizuar në ditën e forcave të armatosura në 1 tetor, teksa presidenti i Koreas së Jugut ka paralajmëruar regjimin e Koreas së Veriut se do të dështojë nëse tenton të përdor armë bërthamore. Korea e Jugut dëshmoi aftësitë e saj ushtarake të martën duke shfaqur raketat, tanket dhe automjetet e blinduara nëpër rrugët e Seulit në një paradë madhështore. Më shumë se një personel prej 3000 ushtarakësh dhe rreth 80 pajisje ushtarake u mobilizuan në paradën në qendër të Seulit, njoftoi zyra presidenciale. Presidenti Yoon Suk-yeol e ringjalli paradën vitin e kaluar. Dhe zyrtarët ushtarak kanë thënë se ajo ishte pjesërisht e synuar të shfaqte forcën ushtarake të Koreas së Jugut, si një penges për Koren e Veriut. Më herët gjatë ditës, presidenti Yoon paralajmëroi Pyongyangin kundër përdorimit të çdo arme bërthamore dhe dënoi atë që ai e quajti bashkëpunimin e tij të palishëm ushtarak me Rusinë, duke u zotuar për përgjigje të rrepta ndaj provokimeve të saj. Si komandanti përgjithshëm kam besim të pafund tek të gjithë ju pjesëtar të forcave tona të armatosura dhe bashkë me popullin do t'ju mbështesim. Gjatë paradës ushtarake, Korea e Jugut shfaqi raketën e saj më të fuqishme balistike dhe disa armë të tjera që synojnë Koren e Veriut. Shfaqja e armëve të reja dhe paralajmërimi ndaj Koresë së Veriut erdhi pasi rivali verior i Seulit së fundi ka rritur armiqësitë rajonale duke zbuluar një ndërtesë për pasurimin e uraniumit dhe ka testuar raketa para mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale amerikane në nëntor. Nxitja e leximit dhe afrimi të rinjve me librin mund të bëhet përmes reformimit të teksteve shkollore. Poetja laureate e Shqipërisë, Lulita Leshanaku, tha në hapjen e tetorit të librit se si mund të joshim breza drejt letërsisë. Nisja e tetorit të librit ka bashkuar Qendrën Kombëtare të Librit dhe Leximit, Shoqatën e Botuesve, Bibliotekën Kombëtare dhe Autor në një takim. E pranishme ishte edhe poetja laureate e Shqipërisë Lulieta Leshanaku, e cila pas një bisede mbi poezinë si ide, tematikat, procesin dhe takimet me lexuesin, preku edhe themrën e Akilit, si mund të afrohen të rinjt te libri e leximi. Një nga mënyrat për me
për me të rreq brezin e ri, se po flitet shumë për brezin e ri, është reformimi i teksteve shkollore lidhur me letërsinë. Pra një proces i cili duhet filloj që në shkollat fillore, nëndëvjeçare, në gjimnazit deri në shkollat, universitetin e fakultetin e specializuar për letërsin. Duhet të reformohet arsimin në atë formë që t'joshësh, të tërheqësh, t'ja bësh interesante studentit letërsin që në bankat e shkollës. Tjetër është jeta kulturore për promovimin e librave cilët vërtet do të bleni si lloj tërheqje, por me kriju audienca trinore të librit. Ndërsa drejtoria e qykullës si organizatore tetore të librit u ndal te nismat e këtij viti dhe rëndësia e librit, kreu i shoqatës së botuesve foli sërish për injorim dhe sfida. Të thënë drejtën, shpesh të gjithë ne ndeshemi në indiferentizmin, ndonjëherë në neglizhencën, dhe njërë dhe injorimin, por unë si botues mu t'ju them që kur hasin në këto, injoroni juve, tregoni që jeni më të fortë, dhe ne kemi detyrë shumë të madhe për të bërë, të cilën e them me shumë knesi, me vetë knesi më atje, që ne e bëjmë shumë mirë. Tetori i librit synon nxitjen e kulturës së leximit, ndërsa organizon takime biseda me shkrimtar e përkthyes. Në teatrin Skampa të Elbasanit, mbrëmjen e SH-në së çelur si pari edicionit e 9 të takimit kombëtar të orkestrave të harqeve dhe muzikës së dhomës. Në këtë festival do të performojnë 12 orkestra, të cilat do të ngjiten në skenën e këtij teatri për 3 ditë me radhë. Mbrëmjen e SH-nës në teatrin Skampa të Elbasanit çeli si pari në edicionin e 9 i takimit kombëtar të orkestrave të harqeve dhe muzikës së dhomës. Në këtë festival do të performojnë 12 trupa nga vendi, si dhe pjesëmarrës nga Maqedonia e Veriut dhe Bullgaria. Në nisje të eventit, drejtori i festivalit Blerim Narazani u ndal te repertori që kanë përzgjedhur orkestrat për këtë edicion. Shumë trupa kemi, orkestra dhe ansambli, sepse festivali është orkestrave të harqeve dhe ansambleve të muzikës dhomës, që janë duo, trio, kuartet dhe kuintete, deri në grupimet tjera. Sot, natën e parë, kemi 4 grupe, 3 në ansambli, 1 është orkestër, kemi nga Republika Maqedonisë Veriut, kemi nga Shkodar kuintetin, kemi një duo pedagogësh, fatmirësisht janë të dy zonja të ndëruar pedagoge nga Elbasani, për jetojnë në Tiran, pedagoge në Universitetin e Ardhëve, dhe mbyllë orkestra jonë minjor e harqe e Elbasanit. Takimi kombëtar i orkestrave të harqeve dhe muzikës së dhomës do të mbahet në teatrin Skampa për 3 net me radhë, duke mbledhur rreth vetes dashamirë të muzikës klasike. Nata e muzikës a hengu Shkodran 2024 vjen traditën e tij rreth 150 vjeçare, duke risjellë kështu për publikun vendas dhe turistët e huaj disa nga këngët më të njohura të repertorit të Shkodrës. Artistët e grupit Karajfilat që ka Shkodra shprehen entuziast nga mikpritja e publikut. Ahengu Shkodran 2024 solli në Muzeun Historik Oso Kuka perlat e këngëve qytetare e popullore të Shkodrës. Pjesë e këtij koncerti ishin edhe grupi simbol Karajfilat që ka Shkodra në një ndërthurje brezash. Drejtori artistik Bardhyl Hysa shprehet se ajo që kërkohet është rikthimi te muzika autentike shkodrane. Jam krenar për këtë aktivitet. Shkodrës nuk i mungojnë talentet dhe sidomos këngë popullore për çdo vit porzojnë vend. Edhe shpresoj të rikthehet ajo traditë këngës popullore që mos të humbasin këto vlera, pasi ne me këto vlera ne dallohemi nga popujt e tjerë, dallohemi nga krahina e tjera dhe unë e shpreha dhe parë që kënga popullore është futet në simbolet e qytetit. Artistët e rinj thonë se përjetuan emocione të mëdha teksa interpretuan këngët e vendlindjes të tyre. Të qenërit pjesë e grupit Karajfilat që ka Shkodra, është tepër kënaqësi e madhe sepse është një grup i cili është prej shumë vitesh. Këngët shkodrane them që nuk duhet me hub.
edhe pse mos të jem unë ai që ta trashëgoj këtë. Ne marrim emocione prej publikut dhe japim emocione duke kënduar këngët e mrekullueshme qytetare shkodrane. Po, është një emocion shumë i madh që të interpretosh këto këngë kaq që të mahnisin, sepse këngët shkodrane janë dashni, janë diçka e mrekullueshme. Ahengu Shkodran është një traditë mbi 150 vjeçare e Shkodrës me këngë të njohura për të gjithë shqiptarët. Tashmë për çdo vit ky koncert në Muzeun Osokuka synon në rikthimin e vëmendjes tek muzika tradicionale si pjesë e identitetit kombëtar. Arkeologët në Veri të Perus kanë zbuluar një dhomë froni të lashtë ku besohet se ka qëndruar një grua e cila mund të ketë udhëhequr një lugin bregdetare mbi 1300 vjet më parë. Në këtë dhomë janë gjetur murale shumë gjyrshe dhe gjurm konsumi nga një person real. Arkeologët në Veri të Perus kanë gjetur gjurm që mund të tregojnë se një grua ka sunduar në një lugin bregdetare mbi 1300 vjet më parë, duke përfshirë një fron të përdorur dhe piktura të përpunuara murale. Drejtoresha e programit kërkimor Jessica Ortiz tha se pikturat murale mund të tregojnë se ishte një grua që ka përdorur këtë hapësirë, ndoshta një udhëheqëse. Arkeologët gjetën një dhomë froni të veshur me piktura murale, që sipas tyre tregon një grua të fuqishme të ndërthurur me krijesat e detit të ulur në një fron. Një prej arkeologëve, Joseo Katoma, është shprehur se dëshmitë të tilla, si flokët e njeriut dhe erozioni i gurve, treguan se froni ishte përdorur nga një person real. Ajo që kemi gjetur në Panamarka janë mbetje pikturash murale në Balt. Këto piktura datojnë nga viti 600 deri në 800 pas Krishtit. Gjëja më emocionuese për këto fron është se ne kemi gjetur gjurm konsumi. Nuk ka asnjë sipërfaqe bosh në këtë zonë. Gjithçka është pikturuar dhe dekoruar mirë me personazhe mitologjike dhe karaktere natyrore. Arkeologët besojnë se dhoma e fronit daton nga shekulli i 7 para Krishtit, një kohë kur kultura moce pushtoi luginat bregdetare të Perus Veri Perëndimore. Ata zbuluan një dhomë aty pranë me pamje nga një shesh që e quajtën dhoma e gjerpërinjve të gërshetuar, për shkak të një pikture murale me këmbë të ndërthurura me gjerpërinj, një motiv që nuk është zbuluar më parë. Dhoma ka murale të tjera që tregojnë luftëtar, armë dhe një përbindës që ndjek një burr. Dhe arkeologët besojnë se ritualet të ndryshme janë zhvilluar në këtë dhomë. Gjetjet u bën në Panamarka pranë bregut të pajisorit dhe mbi 400 kilometra në veri të kryeqytetit, një zonë e famshme për muralet e saj shumë gjyrëshe. Shkëndanim publicitet, kthehemi pas pak me të ftuarin e ditës në rubrikën Opinion.